Lavdia dhe madhështia i takojnë vetëm Allahut xhalleshanu, i cili na udhëzoi drejt kiblës së vërtet dhe na hapi portat e muajit të bekuar Rexhep si një mundësi për të pastruar shpirtrat tonë. Falenderojmë atë që na dha librin si Furqan, ndarës të së mirës nga e keqja dhe që na thërret në çdo çast drejt pendimit dhe përmirësimit. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin alayhi salam, mbi El-Eminin ton, i cili me jetën e tij të pastër u bë shembull i besnikërisë dhe na mësoi se ndryshimi i vërtet fillon duke i kthyer zemrat tona drejt Krijuesit. Paqja qoftë mbi familjen e tij të ndritur, shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që zgjedhin një çast në këtë muaj për të penduar dhe për të kthyer te Zoti i botëve. Të dashur vëllezër, xhamati i vlerësuar, tema të cilën sot do ta shtjellojmë është zgjidhë një çast dhe pendohu. Pejgamberin e ka edukuar vetë Allahu xhalleshanuhu wa xhalla xhelalu. Muhamedi alayhis salam asnjëherë në jetën e tij nuk ka bërë diçka që do të ishte njoll në biografinë e tij. Kur si fëmijë u nis drejt Mekës për një tubim ku do të bëhej adhurimi i idhujve, Allahu xhalleshanuhu bëri që ai të flejnë në vendin ku u ndal për pushim dhe të zgjohet vetëm pasi festa në Mekë kishte përfunduar. Si i ri, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e fitoi epitetin El-Emin, i besueshëm, i ndershëm, i sinqert nga Mekka dhe banorët e saj. Kur u bë burr i pjekur dhe në të 40-tat e tij e pranoi shpalljen. Shumë prej atyre që më parë quanin El-Emin, kur ai u tha se ishte i dërguar i Allahut dhe se po sillte shpallje, e quajtën gënjeshtar. Nuk i besuan kur u tha: unë jam për ju paralajmërues dhe përgëzues nga Allahu xhalleshanu. Pendohuni te Zoti juaj, që ai t'ju jap një jetë të mirë deri në vdekje dhe t'i jap secili shpërblimin sipas përpjekjes së tij. E nëse ktheni shpinën, unë friksohem për ju nga dënimi i rënd i një dite të madhe. Shumë prej atyre që i dëgjuan këtë fjalë të Allahu xhalleshanuhu, të cilat u sillte pejgamberi, që ata vetë e kishin quajtur El-Emin që në rini, ja kthyen shpinën. I shtyrë nga ky qëndrim i tyre dhe refuzimi për të besuar se ai ishte i dërguar, Muhamedi alayhis salam atë ditë u ngjit në kodrën Safa pranë Qabes dhe ju drejtua Kurejshve të pranishëm. O fisi Kurejshëve, a do të më besonit po t'ju thoja se në agim do t'ju sulmonte një ushtri armike? Asnjëherë nuk kemi dëgjuar gënjeshtër nga ti, u përgjigjen ata. Atëherë po ju them se Allahu xhalleshanuhu do t'ju dënoj rënd, por ju nuk më besoni mua. Muaji i Rexhep, përveç se përmban 2 net të bekuara, Regaibin dhe Mirajin, është i rëndësishëm edhe për një ngjarje madhështore në historinë islame. Në vitin e 2 hijri, apo 17 muaj pas hijretit, Allahu xhalleshanuhu wa xhalla xhelaluhu u ndryshoi muslimanëve kiblën. Deri atëherë, në namaz, ata ktheheshin nga Jerusalemi dhe Mesxhid al-Aqsa, ndërsa nga Regaibi i vitit 624, Allahu i madhruar urdhëroi në Kur'an, tha kthehuni nga Mekka drejt Mesxhidul Haramit. Muaji i Rexhep, sipas porosisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është muaji i ndryshimi për njeriu. Transmetohet se ai ka thënë:
Në muajin Rexheb shtoni istighfarin dhe bëni teube, pendim te Zoti i botëve, sepse pasha Allahun nuk ka asnjë çast në këtë muaj që Allahu xhalleshanhu të mos liroj njerëz nga zjarri. Të dashur vëllezër, ekziston vetëm një drejtim i drejtë. Të gjitha drejtimet e tjera janë të shtrembura. Ai drejtim i drejtë është ai që Allahu xhalleshanhu e ka përcaktuar si drejtim të kiblës. Është drejtimi ku njeriu bën atë që Allahu xhalleshanhu kërkon prej tij dhe largohet nga ajo që ai e ka ndaluar. Të gjithë, pa përjashtim, do të përballemi me pyetjen cila ishte kibla jote. E dim se në varr do të na pyesin melekët Munkiri dhe Nekiri dhe ndër të tjera edhe këtë pyetje. Do të dinë të përgjigjen ata që sa ishin gjallë në këtë botë, jo vetëm e dinin drejtimin e saktë, por jetën e tyre e rregullonin sipas atij drejtimi që Allahu xhalleshanhu e ka caktuar, pra sipas kiblës. Që njeriu të jetë e lehtë ta dallojë rrugën e drejtë nga humbja, Allahu xhalleshanhu ka shpallur librin që e ka quajtur Furqan, ndarës i së vërtetës nga e pavërteta. Në të Allahu xhalleshanhu qartëson se çfarë do dhe çfarë nuk do. Ai thot në Kur'an: Allahu yuhibbu s-sabirin. Allahu i do durimtarët. Wallahu la yuhibbu al-musrifin. Allahu nuk i do ata që e teprojnë. Wa yuhibbu al-muhsinina wa la yuhibbu al-mujrimin. Ai i do bamirësit, por nuk i do mëkatarët. Wa yuhibbu al-muqatilina fi sabilihi wa la yuhibbu adh-dhalimin. I do ata që luftojnë për drejtësi, por nuk i do zullumçarët. Wa yuhibbu al-mutatahhirina wa la yuhibbu al-fasiqin. I do ata që pastrohen, por nuk i do të prishurit. I do ata që mbështeten tek ai, por nuk i do mendjemdhenjt. Të bësh atë që është e dashur për të dhe të largohesh nga ajo që ai e urren, do të thotë të ecësh në rrugën e drejtë, të orientosh jetën në drejtimin e saktë. Duke qenë në prag të hyrjes në muajin e bekuar Rexheb dhe duke e kujtuar ngjarjen historike të ndryshimit të kiblës, ne sot i themi njëri tjetrit: le të jetë Rexhebi muaji i ndryshimit për secilin prej nesh. Muhamedi alayhis salam ka thënë: ndryshohuni në muajin Rexheb. Në çdo çast të këtij muaji, Allahu xhalleshanhu liron njerëz nga zjarri. Zgjedhë një çast dhe pendohu tek Zoti i botëve, ndrysho raportin tënd me Allahun xhalleshanhu. Allahu xhalleshanhu nga njerëzit kërkon falënderim. E forma më e lartë e falënderimit është namazi. Lënia e namazit është mëkat. Muhamedi alayhis salam ka thënë: ndryshohu në muajin Rexheb. Ndrysho raportin me veten. Ndrysho raportin me familjen. Ndrysho raportin me njerëzit, me shoqërinë, me mjedisin. Ky muaj është mundësi për një ndryshim të gjithanshëm. Zgjedhë një çast dhe ndrysho. O Allah i madhruar, na ndihmo të ecim në rrugën e drejtë dhe na shpëton nga zjarri. Amin. Wa akhiru da'wana wa anil hamdulillahi rabbil alamin.